Mirëmbrëmaçi ku është nderuar, sërish jemi bashkë drejt për drejt me emisionin tonë dhe të juajin Pro Vita. E dim se është koha e viruseve, virusi gripit, ftohjeve, problemeve të ndryshme shëndetësore dhe po që se shkojmë në çdo ambulancë do të shohim se numri I pacientëve me probleme të ndryshme shëndetësore është në rritje e sipër. Për këto dhe me gjërësisht do të flasim sonte me doktor Besim Murtezanin, mjek familjar I cili sot të më thënë bashkë me ne është këtu drejt për drejt për ne dhe për të përgjigjur pyetjeve si tona ashtu edhe të shikuesve. Doktor Besir, fillimisht faleminderit që ndatë ko, erdhët sonte dhe do jeni pjesë e emisionit Pro Vita. Mama, I faleminderit për ftesën dhe një ashtu ju përgëzoj për punën që po bëni rreth informimit dhe një kosisht promovimi shëndetësor mediatik që është në shërbim apo në dobi të shikuesve rreth simptomeve dhe ankesave që I tangojnë. Ambulancat e tjera janë përplot, doktor, me pacientë. Si që ndërën puna me ju, jeni mjek familjar, çfarë do kishit thënë, është rrit apo jo numri pacienteve dhe valë kjo ka të bëj vetëm me virusin e gripit nga se dim se është sezona kur virusi I gripit përhapet e kështu me radhë, apo ndoshta ka të bëj këtu edhe vetë stina e dimrit, tokjet e ndryshme, ndryshimi motit, ajrin dotur e kështu me radhë. Po, me ullin e temperaturave, pasi ne punojmë si mjek të përgjeshëm, në më thonë një tim I kompletum në shërbim privat, dhe që jemi në përdiqëmëri me pacient, në më thonë kontakti I parë me pacientët, në më thonë është një IQAM, ku me ullin e temperaturave kemi fluks të madhë të pacientëve, të cilët ankojnë për nga ftohja e zakonshme dhe gripi sezonal. Që... Ata së pari dhe më thonë paracitin tekniku om, ku kanë problematik me rrugët e sipërme të frymarrjes, që thamë se kemi të bëjmë një ftofje të zakonshme, e cila pas që kemi ullin e temperaturave, kemi dhe më thonë simptomatologjin e parë, tek paracitja e blokimit të hundës me rrjedhje të sekrecionit dhe shfaqja e kollës së thatë. Që kanë pengesa dhe më thonë edhe në frimomarje, dinë në krugët e si, njërë në krugët e poshme të frimarjes, gjë që ne si mjek këtu duhet të abëjmë dalimin mes gripit sezonal dhe ftohjes e zakonshme, për që për ta trajtu një pacient, sepse kemi të bëjmë me kushtet atmosferike të cilat kove të fundit, kemi një ndotje me shifra alarmante, dhe pacientët, dhe më thonë, është fluksi më I tepërt në përsportelet e ambulantë. Fillimisht do të edhe pse në Pro Vita shpeshere kemi bërë ose kemi shpjeguar dalimin mes virusit të gripit ose smundjeve të cilat I shkakton do një bakterie dhe ftohjet. Dhe me thënë, këtu aty kemi simptomet të ngjajshme, aqë më tepër, kur kemi të bëjmë me gripin dhe me ftohjet. Këtu dojë të cekim sepse një ftohje e zakonshme thamë sepse simptomatologjia lokalizohet vetëm në rrugët e sipërme të frymarrjes dhe nuk kemi çrregullim të gjendjes së përgjithshme. Me çka te gripi sezonal, do të thonë ajo është një infeksion akut viral nga që shkaktohet nga virusi influencës tip A, B dhe C, ndërsa tek ftohja e zakonshme, do të thonë ndikimi I temperaturave të ulta në mukozën e rrugëve të sipërme të frymarrjes. Ndërsa, tek gripi sezonal, atër kemi edhe gjërgullim të gjendjes së përgjithshme, që paraqiten, më thonë, me plokështi, dhimbje muskujsh, rritja temperaturës deri në 38 gradë Celsius, e cila është një simptom karakteristik për të dallu ftohjen sezonale nga gripi sezonal. Që pastaj, të gripi sezonal mund të kemi edhe gjërgullim në sisteme tjera, për shembull në sistemin gastrointestinal, që mund të paraqitet me barqitje dhe me dhënë të vjella. Që të mirë po, inkubacioni, dhe më thonë, e kemi të njëjtë, zgjatë 3 deri në 4 ditë, mirë po, tek ftohja sezonale, dhe më thonë, mund të tërheqen e simptomave e kemi deri në 5 ditë. Mirë po, tek gripi sezonale, dhe më thonë, simptomatologjia tërheqet pas ditës së 7. Më thonë që kemi zbutjen përveç rasteve të cilat janë të avancuara në sisteme tjera. Zakonisht thuhet se
7 ditë me ilaqe apo pa ilaqe, gripi mban. Nga ana tjetër, ju thatë se edhe ftohja aty dikun mund të kalohet lehtë nëse flasi për një organizëm ose për një person të shëndosh, shumë lehtë. Po cilat janë komplikime, doktor? Nëse eventualisht, do me thënë, mendojmë se do na kaloj, e kështu me radhë, dhe ku është pasaj ndodhë shpesherë që për shembull që të dy ati kemi në një, ose nga gripi del pastaj edhe një mbrohë pneumoni, e kështu me radhë, ose pneumoni e ndryshme? Si që të sekëm se dhe në 7 ditë, do me thënë, gripi tërheqet, pastaj kemi zbutjen e simptomatologjisë. Mirë po, pa ilaqe apo pa me ilaqe, dhe me thonë 7 ditë. Mirë po, ne në trajtimin e gripit, dhe me thonë, nuk përdorim ilaqe që, dhe me thonë, dhe ta tërhekin gripin apo dhe ta shërojnë, po me, në trajtimin e gripit, ne dhe me thonë, japim një terapi simptomatologjike. Se e themi që zgjatë 7 ditë apo nuk një javë. Kjo është, dhe me thonë, ne terapia për gripin është, dhe me thonë, vetëm për ta zbutë simptomatologjinë që i tangon ato të sëmurit, mirë po, sa i përket komplikimeve. Çdo simptomatologji, në qofë se nuk trajtohet me kohë, atër dhe më thonë mund të avansohet edhe në sisteme tjera. Për shumë nga rrugët e sipërme të frymarrjes, mund të shkaktojmë një infekcion dytësor, që është në rrugët e poshme të frymarrjes, siç kemi dhe më thonë bronkitet e tepërta, bronkitet e shpeshta, sëmundjet obstruktive, pneumonitë, bronkopneumonitë ndryshme, të cilët janë një stadia avansuar i gripit sezonal që kërkojnë një trajtim më të gjatë dhe ndoshtë edhe në kushte sekundare apo spitalore. O i spirometri apo? Ashtë kjo një nënloj i spirometri, sepse spirometri madhë ventilim në thonë frymarrjen nga jashtë dhe mbrenda, mirë për me këta kemi të bëjmë vetëm ekspiriumin maksimal që pacienti mund të nëzirë dhe me qka ne i kemi ato lakorët në bazë gjatësisë, që vërtetojmë se pacienti ka probleme obstruktive apo sëmundje kroniko obstruktive, si që janë astma dhe ata që cilët janë të predispozuar në këtë sezon dhe nga dikimi cilësisë së ajrit. Doktor, kur flasim për gripin, do me thënë për shumë kësht, do shta një temë banale, por për një numër të konsiderueshëm të qytetareve, është temë serioze, nga se disi nuk për e kuptoj mende se si mundet nga një grip i thjesht të komplikohet situata, aq më tepër të kategorit më të rezikuara, këtu i kemi më të moshuarit, personat me probleme, do me thënë, të organeve të frymarrjes, të mushkrive, të astmës, e kështu me radhë. Si ndodhe gjithë kjo, dhe si pas jush gjithë një kuptohet, cilat janë kategorit më të rizikuara të qytetarëve, të cilat duhet kënë kujdes që të mos preken nga ky virus, dhe gjithsesi nëse eventualisht e shofin se janë të smur, të kërkojnë ndihmë të mjeku, jo fillimisht si që kemi shprehi të trajtojmi duke menduar se do na kalon shumë shpejt. Fillimisht du të këtu të sqarojmë dhe të elaborojmë cilësinë e ajrit, i cili ndikon avancimin, edhe është një faktor kryesor për kontribuimin e sëmundjes gripit sezonal. Kemi shifra alarmante rreth ndotjes apo kontaminimit të ajrit në Republikën e Maqedonisë, gjithsesi në Shkup, e cila, dhe më thonë, janë vlerat të rritura të grimcave për më dhejtë. Për më dhejtë, grimca dhe më thonë, ata kanë efekt kancerogen dhe ndikojnë negativisht tek të sëmurit me sëmundje obstruktive të mushkrive. Kjo janë grimca që rinë pezull në ajer, se cilët qlirojnë nga djegja e karburantave, nga të makinave në lëvizje dhe industrit e prodhimit të cilët janë në pjesën urbane në gjithësisht në Shkup, të cilët edhe populata më e dendur ku është, që ndikojnë apo thithen në rrugët e poshme të frymarrjes dhe lokalizohen në pjesën e poshme të frymarrjes gjithsesi tek alveolët ku bëhet këmbimi i gazrave. Me çka pengon edhe këmbimin e gazrave, marrin oksigjenit dhe lirimin e dioksidit karbonit, mirë po kanë edhe efektin kancerogen në alveole, që mund të jenë fatale për shembull më shumë raste tek mosha e shtyrë dhe tek fëmijët. Nësa, rrëth në pytje saj përket cilët persona i tangojnë dhe i rizikojnë më tepër, ne kemi edhe disa statistika që përveçte në kushtet ambulantore, dhe më thonë edhe
në institutin e sëmundjeve të mushlive tek fëmijët, domethënë në shkup për dallim nga viti i kaluar, domethënë si vjet domethënë në sezonën e dimrit nga 185 raste në javë, domethënë 79 kanë qenë të hospitalizuar. Që kanë pasur nevojë të kenë trajtim më të avancuar spitalor, për nga dallim vjet për shembull kanë qenë 30 raste të hospitalizuara. Me çka në bazë statistikave të marra domethënë edhe tek grincat PMD që kanë qenë në vjet kanë arrit shifrën deri në 140 mikrogram për metër kub, ndërsa si vjet kemi mbi 200 mikrogram për metër kub. Domethënë edhe këtu kemi. Që do thonë është një faktor i cili po kontribuon në paraqitjen e sëmundjeve të ndryshme të mushkërive. Ju përmendet fëmijët? Edhe në i datat të statistika, tani unë do e paralemroj dhe me than intervjistën e radhës, e cila krye këput të flet për smundjet më të shpeshta sezonale tek fëmijët, është kolegja juaj, po njerit edhe bashkëshortja e juaj. Lutim regjin që të na mundësoj të ndjekim atë intervjistë dhe pastaj sërish kthehemi në studio dhe kuptohet me linja telefonike të hapura. Doktoreshë, kryesisht në këtë ambulancë ju i trajtoni fëmijët. Atëherë, cilat të këshin qenë informacionet që mund t'i ndani me shikuesit e emisionit tonë, sa i përket problemeve më të shpeshta sezonale, do thëjsha, të fëmijët? Si që dinja dhe vetë, më thënë këtë sezon është rritë dukshëm numri i pacientëve, si do mësë të grupë moshës më dvogëlë. E cekët edhe jo që zakonisht mire me problematika dhe me trajtimin e fëmijëve. Tasht në këtë sezon më thonë kemi virozat të cilat shkaktojnë probleme zakonisht më thonë të traktit respirator. Fëmijët zakonisht paraqiten me kolitje, me teshtitje, me rjedhje nga hundët, temperaturë lartë, i cila, më thonë, zakonisht nuk është më lartë se 38 gradë, mirë po shkakton plokshtim dhe, më thonë, humbje nga rutina, nga gjendja e mire për gjithshme një fëmiju, i cila vrejt dukshëm, më thonë, nga prindrit dhe zakonisht i shpjej në kontrol. Ta zhvirozat trajtohen vetëm me terapi simptomatike, qëse nuk kanë do një komplikim, më thonë, bakterial, atër zakonisht trajtojnë me antibiotik, mirë po për virozat të kësaj sezonet të cilat i kemi shumë të shpeshta në ordinancë, zakonisht trajtojnë me terapi simptomatike. Tjera problematika që paraqite në ordinancë janë edhe të traktit gastrointestinal, me vjelje, me barkqitje, me plokshti, terapia zakonisht është rehidrimi oral, i cilit, më thonë, është edhe qelësi kësaj problematike, më thonë, rehidrimi fëmijave dhe probiotik që ta regulojnë florën normale. Regull, doktoris, se sa është më rëndësi të diagnostikohen me këto probleme që të mëskemi pastaj pasoja dhe sa në fakt këto probleme shëndetësore mund të lejohet nënave të trajtojnë në shtëpi dhe nga anë tjetër, sa ajrin dotër ose ndryshimi temperaturave në këtë kohë të dimrit ndikon në shkaktimin e ose paraqitjen e këtyre problemeve dhe sa në të vërtet edhe për fëmijët është i dëmshëm apo jo ajrin dotër? Problematikat e ajrit të ndotur në shkaktojnë dëme dhe të mëshuarit, por të fëmijët është më e shprehur për shkak që ende nuk e kanë mirë të zhvilluar më thanë imunitetin dhe mukozat e traktit më thanë respirator, e cila edhe ndryshimi i klimës më thanë është faktori cili më thanë shkakton ndryshim, shkakton ndezje të kata. Fakt është që me ndotje në ajrit, më thonë, në dukshëm është rritë dhe numri i pacientave jo vetëm këtë sezon, për këto vitet e fundit, më thonë, të problematikave të cilat nuk kanë qenë kaq të shpeshta më herën, më thonë, dhe prej statistikave që, më thonë, lexojmë, që shohim se dukshëm vitet e fundit është rritur numri i fëmijave të cilat vuajnë edhe në smundje kroninke të traktit respirator, shkaku i, më thonë, provokimit nga ajri ndotur. Trajtimi, si që cekët, më thonë, për nënatë,
në ato të cilët janë më të informuara, zakonisht virozat ose problematikat më të thjeshta i trajtojnë edhe vetë, me terapi lokale, me terapi simptomatike. Mirë po, mirë është një kontrol të miku për sugjerime dhe për konsulte. Në qëpë se miku mendon që ai fëmi ka nevoj vetëm për atë terapi specifike nga ana e nënës, atëherë mundet të vazhdon në atë mënyrë. Mirë po, në qëpë se vrejm, përkecim të gjendjes, rritje të temperaturës, përkecim të gjendjes të përgjithshme shëndetësore, e cila vrejët shumë dukshëm nga nëna e cila është në stop në kujdesje të fëmijot, atëherë të shpije në kontrol tekniku am, që të kontrolohet edhe njëherë nga miku, të shihet mos ka ndonjë komplikim, sepse janë të shpeshta edhe komplikimet nga një virus e thjesht, mundet në një bronhit akut ose edhe ka fëmijë që edhe me pneumoni mbarojnë. Çështje këto të cilat nuk trajtohen te mjeku am, po dërgohen në spital. Keni raste të tilla apo jo? Okay. Dhe është rrit numri i fëmijëve të cilët dërgohen nëpër spitale apo? Disa raste më të lehta trajtohen edhe në ambulancë të përgjithshme. Mirë po, raste të cilat janë më të komplikuara atëherë trajtohen në spital, zakonisht edhe shtrihen në spital për terapi mafat gjatë dhe terapi pak më agresive, sepse fëmijët janë një, grup popullatës që janë shumë më të ndihshëm, edhe nuk mundet të eksperimentohet me terapi më agresive, më të rëndë edhe në kushte ambulantore. Zakonisht trajtohen në spital. Rekomandimet, sugjerimet e juaja si ti mbrojnë fëmijët nga pithja e ajrit të ndotur, i cili përshkakton edhe probleme shëndetësore të këta? Janë disa gjëra të paevitueshme. Fëmijët, sidomos ata parashkollorë dhe që janë fëmijët që ndjekin mësimet shkollore, ata e kanë të patjetërsueshme, qarkullimin dhe lëvizjen çdo ditë në ajrin të cilën e thithim çdo ditë dhe që është dukshëm që është shumë i ndotur. Prindrit sugjerohet kohën e lirë ta kalojnë me fëmijët në ambiente, në kushte me ajër të pastër, në ambiente larg qytetit. Mandej të mbrojnë fëmijët nga të sëmurët kronik, dhe në ambiente shkollore mos të dërgojnë fëmijët të cilët janë të sëmurë. Sepse ata vetëse kanë imunitetin e dobët, përkeqësohet edhe gjendja e tyre, mirë po infekton edhe shoqërinë në klasë. Fat larg qytetit, jo të gjithë prindërit mund t'i dërgojnë fëmijët, nga se edhe vetë jeta dinamike, angazhimet profesionale nuk munden. Atëherë cilat janë këshillat e juaja në adresë të gjithë neve? Atëherë, të rrisim imunitetin me anë të ushqimit, me anë të, t'i caktojmë vetes një rezhim më të shëndetshëm të jetës. Për prindrit normal të kenë kujdes edhe më të madhë për fëmijët dhe sidomos mos t'i ekspozojnë në ajër. Zakonisht sugjerojnë mjetët aerosjen e hapsirave, por këtë rast... Sa është efektive... Se di sa është edhe logjikshme, a? Sa është efektive nuk e di, mirë po aerosja ambientit, ku kanë qëndruar më shumë persona, është e mirë për shkak që zakonisht tash sëmundjet sezonale që janë përcillen nëpërmjet fluckave të ajrit, se duke do bëhet një edhe nëse keni ditën me ajrit të ndotur, se do qoftë të gjithë të thithin të njëjtin ajr, nuk mund të ikin, duhet institucionet më të larta që e kanë këtë përgjegjësi, ata të mire me këto problematikat të cilat janë në favor të gjithë populatës. Tash është mëkat për fëmija që është dukshëm viteve të fundit, numri i fëmijeve me sëmundje kronike po flasë, jo me sëmundje akute të traktit respirator. Po kronike, cilat janë edhe kronike, të cilat i shpijen fëmijët në terapi kronike, është pak edhe nga ana psigjike për fëmijët është rëndë të përdoret, sprejat të ndryshme, çdo ditë kanë të patjetërsueshme për shkak që nuk mundet ta kaloj ditën pa terapi. Po pra doktor, fëmijët, gripi
viruset e ndryshme, problemet e tjera shëndetësore, deri te komplikimi dhe trajtimi tyre, mandje edhe dërgimi tyre në spital. Deri kur një mjek familjar mund të trajtoj një pacient, qoftë me virus të gripit, qoftë me ftohje. Sigurisht edhe ju e keni dimitin, e keni kufirin sa e trajtoni atë. Po. Derisa zonja ose doktoresha theksoj për fëmijët, si qëndron puna me të rritorit? Si që cikit, doktoresha, në më thonë trajtimi... Prej gripit të rëndom, të thjesht... Po, mund kemi sa të avancu. Po, kemi edhe rastet... Si që cikit edhe doktoresha, trajtimi i gripit në kusht ambulantore bëhet, por dhe në spitalore bëhet vetëm me terapi simptomatike. Sepse kemi të bëjmë me infekcion virusal. Nuk kemi, do më thonë, të bëjmë me infekcion të bakterior, i cili kërkon trajtim me antibiotik. Ku dhe mu këtu është kesh përdorimi antibiotikve nga pacientët pa u konsultuar me mjekun om. Që shkojnë në konsumojnë antibiotik pa patur nevojë, sepse ata nuk ndikojnë tek infeksionet akute virusale. Dhe limiti në kushte ambulantore nuk ka limit për një simptomatologji të thjesht, i cila, dhe më thonën, nuk është e komplikuar dhe nuk është e avancuar në sisteme tjera. Për shembul, ne trajtojmë, mund të trajtojmë edhe një bronkit akut, që është një infekcion dytësor nga gripi sezonal. Mirë po, duhet gjithmonë të përcaktohet terapia në bazë të analizave, si që janë analizat laboratorike, dhe më thonë për mes vlerave të gjakut, ku kemi vlerat të rritura të cilët të regojnë se ka infekcion bakterior apo infekcion akut viral. Me qka, stadet e avancuara, sidomos të këfëmijet, të cilët kanë edhe sëmundje obstruktive, edhe kanë simptomatologji më të rëndë, atër dërgojnë në shërbimin sekundar apo terciar, të cilët janë në kushtet, që trajtohen në kushtet spitalore. Sepse kushtet spitalore dhjetë se atër kemi mund të bëhet laboratori e gjakut, rëngrenografi e mushkrive, spirometri digitale, më thonë mund të bëhen të gjitha egzaminimet tiri në vërtetimin e diagnozës së sakt. Shoku sepse në kushtet ambulantore, përveç që bëjmë një flowmeter, një auskultim dhe një pasqyr të gjakut, më thonë nuk mund të bëjmë edhe shërbimet sekundare specialistike. Para se të vazhdojmë për temën e cila zakonisht është aktuale, keq përdorimi antibiotikëve, pastaj edhe kërkesa e pacienteve që gripin të kalojnë sa më lehtë përmes infuzioneve marjes, do me thënë, së infuzioneve përmes venës, vetëm ti përkujtoj shikuesi se i janë duke ndjekur emisionin Pro Vita, drejt për drejt, dhe se në studio kemi doktor Besir Murtezanin, po flasim për gripin, për ftohjet, për viruset e ndryshme, për problemet shëndetësore të cilat i trajton një mjek am ose një mjek i përgjithshëm. Pra shikues të nderuar, mjekun e keni në studio, shfrytëzoni rastin, paraqituni pyetjen atë për çfarë do që ju intereson. Ndërkohë ne, doktor, vazhdojmë me bisedën, përmendet antibiotikët. Akoma ende nuk u vetëdijsuan qytetarët ose pacientët, a zëmë me qenë se, dhe me thonë, keni edhe ju pacientët e juaj, a ka ende pacientët cilët këmgullin që edhe gripin ta kalojnë me antibiotik duke dashur ose duke menduar se në një mënyrë do jetë një parandalim ose një, si të them, një shpëtim shumë më i shpejt dhe më i sigur të që të mos ketë komplikime pastaj. A ndodhë edhe kjo ende? Ndodhë, ne përveç se bëjmë punën tonë profesionale, ne mirëme edhe me edukimin dhe promovimin e terapisë. Në më thonë se atë terapi që e shënojmë për pacientët, duhet të sharojmë se për qëfar konzumohet dhe në qëfar rast dhe në qëfar doze. Mirë po, shumë pacient këmgullin sa i përket infuzioneve dhe antibiotikave, ato cilët jepen në rastet të caktuara dhe në rastet në diagnozat e vërtetuara. Sa kontribon antibiotikën në shërimin e sëmundjes më shpejt apo më nga dal, ajo do më thonë e cekëm se ajo ka të bëj, efekt ka vetëm bi infekcionet bakteriore. Dhe pacientët duhet të jenë të edukuara rreth antibiotikëve, që nuk duhet të marrin antibiotik pa nevoj.
shkaku se organizmi mund të bëhet edhe rezistent ndaj tyre, që kur kanë nevojë për një infeksion bakterior, atë nuk do të kemi reagim nga ana antibiotikut. Ndërsa, dhënja infuzioneve jepet vetëm në dehidrimet e rënda, që kanë humbur lëngje pacientët, edhe atyre u rekomandohet që të marrin lëngje në mënyrë orale. Mirë po, tek rastet e rënda, dehidrimet e rënda, do të thonë, atëherë është e indikuar që të jepet infuzionen për mes venës. Është e vërtet, doktor, se shpeshherë kemi personat kategorive të rizikuara dhe të cilët nëse nuk gaboj, edhe nëse preken me grip, mund të dhe duhet të marrin antibiotik, nga se nëse nuk gaboj gjithë një them, mund ju komplikohet situata ose gjendja shëndetësore. Më mërë menja se keni koment rreth kësaj çështje, që mos dalë pastaj që eventualisht nëse ato, nuk duhet në asnjë mënyrë ti konsumojmë antibiotikët nëse jemi me grip. Ato janë raste specifike. Cilat janë ato? Është raste specifike janë ato. Edhe kjo është një mënyrë për t'i edukuar shikuesit ata spaku të cilët ju ndjekin ose nuk i kanë dëgjuar këto. Raste specifike kur kemi kur edhe nga marrja e terapisë simptomatike antipiretiku për shembull që është për uljen e temperaturës. Domethënë marrim antipiretik për temperaturë dhe nuk kemi ulje të temperaturës. Dhe kemi temperaturë të zgjatur, domethënë disa ditë, atëherë si prevencion preferohet antibiotiku, se domethënë kemi një vend inflamacioni në organizëm që jep temperaturë. Që dallon nga gripi sezonal. Domethënë këto janë rastet specifike që i ceka që mund të preferojmë antibiotikun apo të shënojmë antibiotikën për pacientët që të jetë më efektiv dhe si prevencion për të ullë apo normalizu temperaturën në organizëm. Kur një pacient drejtohet te ju, bëni ekzaminimin, mirni anamnezën e kështu me radhë, më mërmenja se e keni të obliguar tani edhe si mjek familjar të keni edhe EKG-n në ordinancë dhe gjitha këto analiza, i kaloni gjitha ato analiza për shemë dhe ju ja bëni çdo pacienti, apo ndoshta i shihni interesin e juaj nga se çdo analizë kushton apo jo? Përderisa e dini se pacientët e mjekuam nuk duhet paguar për shemë, dhe nëse duhet ma merë mendja që është një... Jo, si pas ne punojmë në bazë të ligjit për mbrojtje shëndetësore, i cili parashef, dhe më thonë që kontrolet të mjekuam me metodat ekzaminuese dhe EKG, dhe më thonë nuk paguar. Kështu që ne, kur e vëmë në përdorim EKG-n, ato janë në rastet të caktuara dhe grup moshat të caktuara. Varësisht nga pacienti çfarë diagnoza ka, diagnoza kronike. Të shtodhen çfarë gjendje vije. Për shembull, një pacient i cili ka një stat të avancum të gripit sezonal, i prekur nga gripi dhe ftoja, mirë po ka diagnozë kronike të zemrës. Edhe ne, për shembull, nëse dyshojmë në infeksionet dytësore, që mund të japë edhe një miokardit apo perikardit të zemrës, atër e vëmë në përdorim edhe një EKG standarde të zemrës, që është një kontrol rutin të pacientët të sëmur kronik në zemrë, mirë po jo të gjdo pacient që ankon nga këto simptoma, po vërsisht nga mosha dhe diagnozat e më parashme të vërtetuara. Ju lutem, doktor, cilat janë komplikimet në thoni edhe njëherë, ose thënë më ndryshje në sharoni cilat raste më së shpeshti pësojnë më shumë, ose kanë pasoja nga gripi për shumë dhe përfundojnë në spital. Rastet që cilët... Edhe pse vije derit ajo, doktor? Ende, me të vërtet, shpesh herë diskutojt gripin, gjitha mediat shkruet për gripin, dëgjojnë për gripin, edhe akoma egziston ajo që për shumë, shpesh herë mund dëgjojnë, ja, nga gripi, do me thëmë, edhe iku njëri ju. Po, gjdo vit statistikat që dalin nga rastet fatale nga klinika infektologjisë, do më thonë kemi të bëjmë me rastet të cilët mbarojnë me ekzitus si shkaktari i gripit, mirë po këto paraqiten se thamë se ka shumë faktor të cilë ndikojnë të gripit sezonal, si që është do më thonën sistemi imunitar, gjendja organizmit të përgjithshëm, ushqeshmëria, kushtet sociale, socioekonomike, higjiena, do më thonë të gjithë ta ndikojnë në avancimin apo në kontribimin e avancimit të gripit. Mirë po, ka shumë pacient të cilët për një grip dhe një ftohje të zakonshme nuk paraqiten tek mjeku.
dhe paraqiten deri në atë moment kur kemi një stat të avancuar të simptomatologjisë. Kur kemi, domethënë, lëshimin apo kemi infeksion dytësor në rrugët e poshtme të frymarrjes, që kemi të bëjmë me bronkopneumoni të rënda, me sëmundje obstruktive, me pneumoni, mirë po tham se mund të kapluje edhe sistemet tjera, si shë sistemi kardiovaskular, miokarditet, perikarditet, mund të kemi edhe ndezjet të cipës së trunit apo meningjitet, që janë si pasoj e infeksioneve virusale, që mund të kalojnë në infeksione dytësore, që mund të vinë deri në teri tek hospitalizimi, që ka një trajtim më të zgjatur, dhe terapi të kombinuar për trajtim. Atëherë na thoni si mundet të gripi të përsëritet, edhe ajo shprehje dëgjohet shpesh. Ose një person të infektohet 2-3 herë në muaj nga gripi, besoj se keni raste të këtij, a ka të bëjë këtu me imunitet të dobët apo si e sqaroni? Jo rastisht këtu vjen edhe pyetja sa pacientët e juaj të cilët e dini se janë vaksinuar, kanë domethënë një shëndet mirëfirth. Dhe nuk preken nga gripja, dhe nëse preken, eventualisht e kalojnë më lehtë. Recidivet janë pacientet të cilët, për shembull, nuk i përmbajnë rregullave të mjekut, të cilë jep terapinë të caktuara dhe rekomandime që duhet të qëndroj larg personave të sëmur në ambiente të pastra, higjiena, marrjen e vitaminave dhe lëngjeve. Ka pacient, për shembull, me një terapi simptomatike, dy ditë, ka një përmirësim të vogël të simptomave dhe ai ekspozohet pa nevojshëm në temperatura të ulta dhe kemi një recidiv ku, më thonë, kemi përkecim të simptomave dhe paraqiten prap tek mjeku si pasoj e gripit. Dhe... Do vazhdojmë në këtë temë, ja këtu do më thënë e nënvizuam se ngellim tek pse paraqitet sërisht ose pse përsëritet gripit. Shofim tani pyetjen nga shikuesi apo shikuesi. Alo? Alo? Mirë mbrëma, urdroni në provita jeni? Unë kom një pyetje dhe të mjeku, kom një bronhit, kom kronik, më të kurvin kërë koha e zimit shone, e ne kom një infrakt në tronë, shumë herë më pengonin e mbarë antibiotika ata, mirë po përsëri e më shkëni shumë primarje se në mbarë shumë herë. Shofim mjeku qëfar po ju sugjeron, doktor? Pacienti thasë pacienti thasë se ka problem në sëmundje obstruktive kronike dhe sol në tru. Dhe më thonë, e cekëm herët se ndikimi i cilësisë së ajrit, apo ndotja ajrit, ndikon tek të sëmurit kronik, që është tek sëmurit më sëmundje obstruktive kronike, të cilët në këtë sezon kanë penges në frimari. Mirë po, këta pacient duhet të bëjnë kontrole, apo kontrole në rutin që kanë tek pneumofiziologu, i cili bën rentgenografi, spirometri dhe marrjen e terapisë së tyre kronike. Shpesh që përdoren pompat, të cilët janë bronkodilatatorë që ndihmojnë për marrjen e frymarrjen, do të thonë që kanë probleme sezonale. Ndërsa tha ka edhe infarkt në tum apo insult cerebral, do të thonë ulja dhe ngritja e temperaturave ndikon në qarkullimin e trurit, në më thonë që të këta pacient paraqet shrëgullime. Këta pacient duhet për shembull mos të evitohen, të evitojnë, në më thonë, që mos të shfaqen në temperaturat e ulta pa nevoj, dhe sidomos kur kemi, në më thonë, kuat me mjegull që është paraqitkove të fundit, mos të ekspozohen në mënyrë të panevojshme dhe të marrin terapinë kronike. Gjithsesi pompat që të kanë veprim bronkodilatator për sëmundjet obstruktive të pacientët. Do të të ndikon edhe qarkullimi gjakut apo jo në tru si po, gjatë kësaj periude dhe eventualisht ndikon, ja edhe një temë në vete e sa, kjo kodë me thënë në cilën jemi momentalisht me ajrë të ndotur, me temperatura këndryshonja, disa ditë më parë nuk ishte edhe aq ftoftë, sot kemi temperatura mjaftë të ulta, mjegull dhe kështu me radhë, ndikojnë këtu edhe në paraqitjen e sulmeve në tru apo në zemër?
ulja, ngritja e temperaturave ndikon në sistemin kardiovaskular, i cili do më thonë pompon gjakun në organizëm, që ndikon tek këta që kanë pasur insulte cerebrale, sepse kanë penges në qarkullimin e arterjeve apo kapilareve të vogla në tru, që ndikon në rritjen e shtypjes dhe uljes tek ta pacient. Dhe mu atëherë kemi paraqitjen e simptomave. Nëse eventualisht e kanë të domosdoshme të dalin jashtë, pa tjetër e kanë të domosdoshme të dalin jashtë, sa në të vërtet maskat të cilat sugjerojnë nga institutë i shëndetit publik se duhet të mbajnë qytetarët janë efektive, doktor? Ose ja mbajtja një shalli, një lecke, kështu me ratë? Njëtet mbrojtësit të cilat përdoren maskat për kundër ndotjes, nuk më të themi se janë të sigurt apo mbrojtëse, shkaku sepse në aer nuk kemi vetëm ngrimca apo mëdhet, të cilat janë ngrimca të mëdha që rrinë pezull në aer. Ato mund të ndalojmë, mirë po kemi edhe shumë materje tjera të cilat janë helmuse, që nuk mund të përndalojnë me përdurën e maskave. Kështu që të evitojnë, dhe më thonën, daljen e panevojshme në kohët me mjegull, sepse shifet që edhe mjegull është mjegull e dendur, që ka të bëj me zdripjen e zbritjen e grimcave helmuse, kancerogene në nivelin e poshtëm të tokës që bëhet rritja më e lehtë e tyre. Dhe sa janë efektive maska në bëjtë, që atë nuk mund të përcaktojmë në varën nga kualiteti i tyre, por të gjithë grimcat nuk mund të ndalojnë për mes maskës. Me gjithatë, sa do pak, ndoshta kishte me qenë mirë të mbahen. Po, është e preferueshme dhe ne i preferojmë të gjithë pacientët që përdorin maskat. Ja, pyetja tjetër e radhës, doktor, problemin kryesor me cilën, do me thënë, jemi të gjithë në dilemë, ta i rosen hapsirat ku jetojmë, që zakonisht apo jo, pasi që zgjohemi duhet apo jo të ajroset dhoma gjumit, dhoma e fëmive aty ku qëndrojmë e kështu me rallë, por në këtë kohë dhe në këtë gjendje momentale kur kemi një ajrë të ndotur, qëfar do kishit të një? Preferohet, dhe më thonë ajrosja e objektit, dhe më thonë apo... Edhe nëse kemi motin me mjegull me ajrë të ndotur apo... Mund të ajroset, shkaku sepse grimcat janë në qarkullim në bas të erave lëvise dhe mjetëve lëvise, që janë, dhe më thonë, vën në qarkullim grimcat. Mirë po, në gjatë kohëve me mjegull, mund të edhe mos të bëhet aerosia, por zakonisht preferohet gjatë qëndrimit 24 orë me një dhomë, atër preferohet që të bëhet për shembull një minutazhe caktume për aerosien, që të kemi një aer pak më cilësor, që mos të kemi bartjën e infekcioneve nga pacientët e... Ngelëm tek përsëritja e gripit, ose disa herë mund të infektojmë me një virus të gripit, ishit, do me thënë, shqaruat pse si, por më intereson nëse eventualisht vaksinohen dhe a jeni ju për rëtu vaksinuar kunder gripit, ajo si do mos kategorite më të rizikuara? Problem në vete me vitet të tëra, por më duket se kove të fundit mjaft persona po vaksinohen. Ne punojmë në bas të ligjit për mbrojtje shëndetësore dhe rekomandimet e organizatës botërore shëndetësore, i cila ka vënë si profilaks, si preventiv, preventiva ka shumë një profilaks të mirë rreth mbrojtjes nga gripi sezonal me imunizimin, gjithsesi vaksinimin, dhe sa është efektive. Personat të cilët për shembull një pacient mund të priket nga gripi dy herë në sezon. Mirë po, nga personat të cilët kemi pas raste, të cilët kanë qenë të imunizuar apo të vaksinuar, nuk janë prikur nga gripi. Se ka dhe shumë faktor që kontribuojnë të gripi, mirë po, është efektive dhe unë preferoj që të merret vaksina, shkaku se çdo vit nuk merret e njëjta vaksinë. Ndrohen antigjenet e vaksinës, dhe më thonën, si vjetë për shembul, kemi antigenet të caktuara, më thonë, vitin nashën, më thonë, ndrohet, që organizmin nuk përbalet me tjindet antigenet. Kështu që të më thonë, është efektive dhe si mos mbrojtëse, për të mështu prejkë nga gripi, preferohet që të meret vaksina, e cilat meret në shtëpit publike shëndetësore. Si shqaroni kokdhimjet e shpeshta dhe më mërmenja që... Gjdo i diti person momentalisht përbalet me kokdhimje, kush viziton mjekun, kush nuk e viziton, disi në është bërë për diqëmëri, val, ka të bëj kjo, dhe me thonë, me sezonon ose me
kohën e dimrit, kushtet atmosferike? Kemi kuptimet e lloj-llojshme, mirë po më tepër që hasemi tek pacientët janë dhimbjet migrenoze. Dhimbjet migrenoze mund t'i quajmë dhimbjet pashkas, që nuk mund të dim se prej nga vjen shkaku, por ka edhe aty faktor të cilët ndikojnë në shfaqjen e kokdhimjeve, siç kemi ndryshimin e temperaturës. Do të thonë uljen e temperaturave dhe do të thonë kur kemi ndryshimin e vlerave. Kemi minus grad, pastaj shkojmë në plus grad dhe nga variacionet të cilët lëvizjen të temperaturave mund të shkaktojmë në çarkullimin e trurit, me çka japin edhe dhimbje të cilët mund të zgjasin deri në 72 orë, që me një terapi simptomatike nuk është nuk qetësohet domethënë simptomatologjia. Mirpo këtu varet edhe nga aktivitetet ditore të cilët bëhet, pushimi, racioni i pushimit ditor, edhe këto janë faktorë të cilët ndikojnë në kokdhimet e sezonale. Doktor, disa informacione ju lutem për persona që janë me astmë, do me thanë, gripi, tokjet, ma dje problemi tyre në vete. Po. Dhe sa në fakt, ata janë tani personat ose qytetarë që mëse shumë ti kërkojnë ndihmë të këmije kua? Astma, pra, dhe astma kemi të bëjmë një sëmundje obstruktive mushkërive, i cila mund të jenë alergjike dhe virusale, apo dhe më thonë infektive. Dhe, po, sa ndikon po, koha dhe kushtet atmosferike, po, klima, kam momentale, herët se, e këta? Ndotja e aerit si ndikon në alveolat e se sëmureve me sëmundje obstruktive. Ku pengo, dhe më thonë, apo nga dalsohet të këmbimi i gazrave tek alveolet e mushkrive, me qka kemi deri në të një obstruksion i plot, tek të sëmurit me obstruktiv. Ata duhet të përmban regulave të mjekut, i cili ju rekomandon terapin, se ka shumë pacient për shembull nuk përdorin pompat me veprim apo efekt bronkodilatator dhe mund të vinë deri në frymëzënie apo obstruksion të plot. Kështu që duhet t'i përmbajnë rregullave të mjeku, të përdorin terapinë e tyre kronike dhe mos ekspozimi i panevojshëm. E gratë shtatzënë, e dim se kontrollojnë tek ginekologu për çështjet shtatzanisë, probleme shtatzanisë, si rrjet shtatzanie kështu me radhë. Te mjeku familjar për çfarë drejtohen, sidomos tani keni pacient apo ju, dhe nëse ato janë të prekura nga gripi, ju lutem doktor, duhet tek mjeku familjar të drejtohen për një trajtim nga virusi i gripit ose të ndryshe janë një ftofje apo? Po. Është ajo. Ose në kombinim. Po. Është si periudha e shtatzanisë, të cilën na lejohet për shembull, do të thonë 3 muajt e parë dhe 3 muajt e fundit është në bazë të Organizatës Botërore të Shëndetësisë është rekomanduar që mos të përdorin terapi, shoku se kemi formimin organogjenezës dhe përgatitjen e fëmijës për lindje. Mirpo terapi simptomatike mund të përdorin antipiretik jashtë aktive muajve, mirpo tek ne, të cilët lajmërohen, ne mund të japim sugjerimet tona. Mirë po pa tjetër duhet të vizitojnë edhe një kundgjin e kolok shoku, sepse ne nuk jemi në djeni se qëfar shtatzanie ka patur deri në atë periud. Dhe nuk mund të japim terapi të kombinuar apo terapi të avansume. Në regull, jemi në minutat e fundit të emisioni. Doktor, para se të ndalemi dhe të ndëgjojmë rekomandimet, këshillat e juaja, çfarë është ajo që ju do të kishi dashur ta ndani me shikuesit e Provitës në aspekt ose nga këndvështrimi juaj si mjek familjar dhe takimi juaj me pacientët, afërsia juaj me pacientët, ndonjë problem të cilin eventualisht pacientët u shkaktojnë juve, mjekëve ose gjithçka shkon në rregull dhe ashtu siç kishi dashur. Unë dua të ndaj me shikuesit disa rekomandime, sugjerime, të cilët sa i përket sezonës, të cilët është pak më fleksibile për rreth çështjes së gripit. Unë ju drejtojmë pacientëve që për çfarë do simptom që i takon, i tangon ato, të lajmërohen tek mjeku, sepse ne e kemi për detyrë që të jemi në përcjellje dhe në vëzhgim të shëndetit të tyre.
Sepse çdo pacient i siguruar, domethënë kontrollat i ka të siguruara për mjek primar, që për çfarë do simptomatologjie, për çfarë do halli, t'i qajnë me ne, që mos të shkaktojnë kolona pritje në për barnatoret dhe të kërkojnë terapi në barnatore. Shkaku sepse ne dim problematikën e tyre, ne dim sistemin imunitar tyre dhe besoj që jemi pak më efektiv rreth trajtimit të tyre, sepse mbi të gjitha suksesi i punës tonë është edhe shëndeti i pacientit, i cili për shembull vjen me simptomatologji dhe kemi tërheqjen e simptomave pas trajtimit nga mjeku. A keni një porosi tek personat moshës së mesme, te ata personat të cilët e ndjen veten më të shëndoshë dhe të cilët mendojnë se shumë shka do i kalon shumë shpejt? Por për këtë pasi të dëgjojmë edhe telefonatën e radhës. Në rregull? Alo? Po. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Jeni në Provita, urdhroni, ju dëgjojmë. E përshëndes mjekun. Faleminderit. U përshëndes. Si jeni? Mirë jemi. Urdhroni? Desha të pyes mjekun disa fjalë, kështu se jam vetë i smund me grip. Kështu e çonja nanën te mjeku, merte infuzia, aty kishte njerëz nga Kërçova jam, që kolit eshin sikur drasa çaj, tash jam i smun edhe unë. Si preferon mjeku të miren infuzia, atë pjen kom disa hapa këto i pi, çaj, i limon, haj, njallë, tama, nuk jem mirë, pra, të shitem, kolitjet tha, edhe qashtu. Qova nanën, qdo shu smuna verë, në spital. Edhe zdi, që këtë dhe shatpisht, preferohet infuzia a ilacet hapat. Ju faleminderit për paraqitjen. Gjithashtu, doktor. Ju faleminderit. Do dhe dhe kjo shkojmë të shëndosh në ambulancë, kthehemi ose në spital, kthehemi të smur nga virusi. E cekëm, për zotrion, për gjithë. Është infekcion që i cila përcilet nga personat e smur. Mirë po, tek shikuesi i cili pyet se është më mirë të miret infuzione apo ilaçe për nes orale, unë i preferoj që në qofë se pacienti ka grip dhe ka simptomat e gripit, të miret terapi simptomatike. Qka përfshin terapia simptomatike? Të miret analgetik për dhimbje muskulatore dhe dhimbje koke, antipiretik të miret për temperatur dhe terapi vitaminose e kombinume dhe më thonën me ushqime vitaminose. Këta janë trejtimet apo sugjerimet e mija, sepse infuzionet dhe më thonë djetë se është një uj steril apo uj distiluar me 0.9% krip kuzhine. Dhe në qëfë se pacienti për shimbull ka probleme kardiovaskulare, atër infuzioni mund të kemi rritjen e shtypjes. Dhe mund të kemi kontribon në sulmet apo insultet cerebrale. Më thonë marja infuzioneve pa patur nevoj. E cekëm se infuzionet meret vetëm të krastet ku kemi dehidrime, humje të lëngjeve, me barqitje, me vjellje dhe të elektroliteve. Kështu që pacientit në fjalë i preferoj terapi simptomatike në përmes rrugëve orale. Ose përdorimin e tableta. Rregull, vazhdojmë tek rekomandimet, aty ku ngelë. Rekomandimet tek mosha e mesme, të cilët nuk paraqiten tek mjeku. E keni edhe ju këtë përshtypje, nga se po thuaj se gjithë mjekët që vinë në studio, apo edhe nëse nuk janë mysafir ose bashkëbisedues në Provita, thonë se kategoria më e rezikshme në një mënyrë janë edhe generatat e mesme, nga sa ata disi nuk e pranojnë se duhet shkojnë tek mjeku, dhe vetëm nëse eventualisht janë shumë të smurë, atëherë e vizitojnë mjeku. Janë ashkalojnë edhe kontrolimet preventive edhe... Mosha e mesme janë edhe më pak të prekur nga gripi sezonal, ata kemi të bëjmë me një ftohje sezonale, apo ftohje të zakonshme, dhe nuk paraqitjen, sepse...